Zot, kush do mashnisin televizorin sot? Kush? Kush? Ditë e diel, mbani frymën njerëz. Kaja Tito, e bë, si që njithni. Vetëm, për qepin tuaj, ka sin tuaj, vetëm në hëdë. Oh, Kaja Tito, oh. Luizi është një partner shumë i dashur dhe i kënaqur për të parë suksesin e Kiarës. Të dy ata kanë një marrëdhënie të fortë dhe shpeshherë shfaqin një ndjenjë të ndërsjellë dashurie dhe përkrahje. Shaka dhe humori janë pjesë e zakonshme e marrëdhënies së tyre, dhe ata nuk kanë problem të tregojnë dashurinë e tyre në mënyrë të humoristikës. Me fillimin e emisionit të Kiarës, Luizi është plotësisht i përkushtuar për të qëndruar pranë saj dhe për ta mbështetur në këtë aventurë të re televizive. Ai është një fan i shuar i Kiarës dhe ka ndjekur me kujdes zhvillimin e karrierës së saj. Për këtë arsye, ai është i lumtur që ta shoh Kiarën në rolin e moderatorit në emisionin e saj të ri. Dhe është i gatshëm të mbështesë dhe të promovojë punën e saj si moderatore, ndërsa Kiara si shfaqet ndërprerësisht televizori për të prezantuar emisionin e saj. Luizi mezi pret që ta shoh këtë moment të veçantë dhe është plotësisht i bindur se Kiarës do t'i shkojë shumë mirë. Të dy ata janë një frymëzim i njëri tjetrit dhe janë të lumtur që mund të ndajnë këto momente të suksesshme bashkë.